Një 20-vjeçar i quajtur James Wesley Howell nga shteti amerikan i Indianas, që është arrestuar në Kaliforni me armatim dhe kimikale për prodhim eksplozivësh, i tha policisë se dëshironte të dëmtonte paradën e krenarisë homoseksualëve. Arrestimi i tij në Santa Monica u bë disa orë pasi një tjetër person i armatosur në Orlando të Floridas ka vrarë të paktën 50 persona në një klub nate homoseksualësh, që është dhe sulmi më vdekjeprurës në historinë e Shteteve të Bashkuara. Policia ka deklaruar se nuk kishte dëshmi për një lidhje ndërmjet dy të dyshuarve. Policia e Santa Monicës tha se Howell më vonë kishte thënë se qëllimet e tij për paradën e krenarisë homoseksualëve në Los Angeles ishin të paqarta. Banorët në Santa Monica kishin telefonuar policinë për të raportuar për sjelljet të dyshuara të personit Howell, që kishte parkuar veturën e tij në drejtim të gabuar në rrugë. Kur policia arriti pa një armë automatike në ndenjësen e veturës së Howellit dhe pas kërkimeve të tjera, gjeti armë, municion dhe kimikale nga të cilat mund të prodhohet eksploziv.